Ata që e kishin pritur me padurim hapjen e rrugës së Arbrit u përballën pazitën e kësaj të hënë me një situatë vështirë, pasi për orë të tëra betën të bllokuar nga dëbora dhe ngricat në bypassin e Qafë-Murrizit. Pakor pasi u inauguruar hapja e rrugës, mbi 100 makina u bllokuan si pasojë motit të keq. Një automjet rrëshqiti për shkak të ngricës dhe përfundoi batuar në anë të rrugës. Rruga e Arbrit konsiderohet një aksi vështirë për qarkullim për shkak të kushteve atmosferike dhe për këtë arsye, policia këshillon drejtuesit e mjeteve të përdorin goma të dimërore dhe zinxhirët gjatë periudhës së dimrit. Pas ceremonisë së ngritjes së traut, ku ishte i pranishëm kryeministri Rama, rruga e Arbrit u hap për automjetet në orën 14 të kësaj të hënë. Kreu i qeverisë u prit me daullë dhe fëmijë të veshur me veshje tradicionale, ndërsa deklaroi se rruga e Arbrit provizorisht kalohet me bypass në tunelin e Murrizit, ku për shkak të formacioneve gjeologjike komplekse, puna ka ecur më ngadalë dhe përfundon në pranverë, ku rruga do të bëhet për vetëm 47 minuta nga 1 orë 20 minuta që bëhet sot ose nga 4 orë që bëhet deri dje. Për hapjen e rrugës së Arbrit, reaguan edhe demokratët, të cilët aguzuan qeverinë për show pasi sipas tyre rruga nuk ka mbaruar sipas kontratës. Deputetja demokrate Dhurata Çupi kërkon qeverisë që t'u thotë libranëve dhe shqiptarëve a do të paguajnë deri në 8 euro për një udhëtim vajtje ardhje në rrugën e Arbrit.